Ministria e Drejtësisë përfundon inspektimin e punës ndaj gjyqtarit të rrethit Kavaj Osman Aliu. Në përfundim të tij, Ministria e Drejtësisë vendosi të kërkojë ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë procedim disiplinor ndaj gjyqtarit Osman Aliu. Sipas raportit të hartuar nga inspektimi i ministrisë, ka rezultuar se ka patur shkelje të rënda ligjore nga ky gjyqtar. Në raport vlerësohet se gjyqtari Aliu u akuzua për disa vendime abuzive mbi lirimin e disa të arrestuarve. Urdhri për inspektimin erdhi pas letrës së ministrit Tahiri drejtuar presidentit të Republikës për shkelje të rënda ligjore nga ky gjyqtar. Vetëm gjatë muajve shkurt, mars, përmendën 9 raste të evidentuara si shkelje, ku spikat vendimi i datës 5 shkurt, ku arrestua shtetasi Aleksander Tafa i akuzuar për kryerje të marrëdhënieve seksuale me dhunë me të mitura. Donse prokurori kishte kërkuar arrest me burg, gjyqtari liroi në sallën e gjyqit. Në 12 shkurt, gjykata e apelit e rikthe në qeli.